Hajde që tregoj për produkte që nuk kom i ble mo kur, veç për shkak të paketimit, edhe produkte të cilat i kom provu, po prapë se prapë jam kthy te e vjetra. Setting spray i Huda Beauty. Për me majt make-upin shumë gjatë, taman, ta thon pak lëkurën, e urrej këtë pjesën ku e qatë sprayin, ose qysh do që e thuni, do thonë që qysh bohet, si e bardh, edhe zakonisht kur e qes, krejt, nëse më bjen mi shminka, krejt mi bën diqysh me sheja, nuk e di pse. Do na me pastru krejt kohën qëtu edhe nuk e qet mirë, do me thonë, veç nëse e qet qështu dorën, edhe ka, nuk di, është e papërshtatshme, do me thonë, kisha dasht me qel naj qysh edhe me qit me një paketim që është maj mirë. Haus Labs. Fondatin tepër e mirë, paketimin e ka të merë. Pse? Do me thonë, qelet shumë letë, herën e kalume më ka derdh krejt në çantë make-upeve. Edhe veç këqyrë, do me thonë, lëshon anash, lëshon qëto krejt, del shirku pi qëtuet. Do me thonë, këto me veti s'mun është me marrë, mun është me lonë në shpi edhe me përdor çdo ditë, se shumë, shumë, shumë është i mirë. Që kom ble për herë të parë, po s'kam e ndru ma kurr. Do me thonë, as nuk po zhyke, as kur gjo heq, tepër, tepër, tepër i mirë. Nuk po lëshojke, do me thonë, edhe paketimin e kish tepër, nuk e di, për me marrë na ikon e ki kështu shlirë që me di dyqysh, se s'ka me mujt me mu përshtat, Charlotte Tilbury, një pudër e ko marrë, të vogël, thash ta provoj një herë. Në krahasim me Huda Beauty, do me thonë, nuk ta marrë make-upin gjatë, të lëshon shumë ngjyrë në fytyrë, nuk është që më ka përshtat mu të paktën, që ashtu më i me thonë, e kom përdor, mas e kom qitë Hudën, e kom qitë edhe pak qëse, po nuk di, nuk ka shumë qëndrueshmëri, kështu që 100% Huda Beauty ja propozoj për make-up gjatë. Concealer që u bo shumë viral. Tarte, po m'doket. E di që u bo viral, unë jam mësu me qëto Too Faced, do me thonë, këshyri sa shumë kam, Too Faced, jo e dini, nashtë im keni pa, vanillën, krejt i kam. Krejt i kam Too Faced, edhe jam mësu nashtë me ta, po që kë i Tarte, nuk e di, shumë, shumë, shumë i holl për concealer, ose nashtë si ja kom qëllu nuancën, nuk e di, definitivisht Too Faced i ka nuancat shumë të bukura. Edhe nuk të vrejet që ke qitë concealer, do më thonë të vrejet fytyra si filter. Mundi me thonë qysh, po unë për vetla përdori veç ta, Note. Nuk është naj, do më thonë kom pa të fare, që kjo nuancën përshtatet, edhe kam që një vit gati, nuk din mu hargju, ashtu që unë cili vetlat shumë shpesh, nuk e di. Po, më pëlqen tepër. Ops, edhe diçka tjetër që po du me nda me juve, është ky lapsi i buzëve prej Huda Beauty. Do me thonë, e kom ble që një javë edhe është hargju. Okej, qëndron shumë gjatë, po a ja vlen për 25 euro? Nuk ja vlen, se hargjohet shumë shpejt. Kështu që nuk e di, verës, nashti për naj plazh, a ka me rible? Momentalisht jo. Nuk ja vlen 25 euro për një laps, okej, qëndron gjatë, po hargjohet shumë shpejt. Ose më ka qëllu i thatë ashtu. Produkti që nuk rip ata, tjetri edhe kom e rible 100 herë në koft nevoja, është kjo e Nyxit, edhe geli vetlav i Nyxit. Që shpeshene, në produktet e vetme që i përdori prej Nyx, nuk më menajt pa to. Që kjo nuancë e buzëve e kom qtash në buzë, që më përshtatet tepër, tepër shumë, edhe vetlat i kom ngrime qëta prej Nyxit, nëse doni me ju najt vetlat, mos me ju ra hiq, veç doni me ditë me apliku. Unë e marrë me brush, normale, gelin qëto, nuk e aplikoj me qëta, e marrë me brush tamen, i krehi edhe me qëtë pjesën këto, i shtypi për të naltë. Edhe ja u do formën të njëjtën ku me qëta. Shumë ja vlen, besamni. Është ekonomik edhe thonë që janë produktet që i kisha rible prap edhe kom i rible prap, edhe produktet cilat më pengojnë prej paketimit të ne.